Përshëndetje miq, Fatjoni na ka ftuar sot në dyqanin që ndodhet në Ring Center, sepse do gatojmë një recetë meksikane. Do gatuajmë tacos, po me çfarë do e gatuajmë, na e thuaj pak, Fatjon? Pa tjetër, ne do gatuajmë tacos, ta sjellim shijen meksikane drejt për drejt tek shtëpia juaj këtu në Shqipëri, me anë të fritezës Air Fryer Prime. Dhe mbi të gjitha do e merrni me një super ofertë që Na e zgjat thuaj ofertën? Vetëm gjatë këtij minutazhi mund ta përfitoni me ofertë të jashtëzakonshme me 5000 lekë kursim, do keni dhe 10% ulje ekstra për Aurelën dhe për të gjithë ato që po na ndjekin Doni, miq, për ta marrë nga oferta nga vlera reale 11.990 lekë, për ta marrë për vetëm 6290 lekë. Atëherë, do të shkojmë në Meksiko! Hola! Hola, mere Fatjon. Hola, hola. Do shkojmë në Meksik me Hola, gatimet muchacha! Sepse ne jemi për te kufinve në Delimano. Si e për te këtë kufive. muaj, po. Ne do gatuajmë tacos me fritezën e jashtëzakonshme që do e merrni me çmim fantastik. Aurela tani, çfarë të duhet, Aurela, ta bëjmë gati Thjesht tacos? më duhet mishi, Fatjon, Ah, që ta mbushim mishi. Petën e tacos. Freskët mishi, ua. Po, pa tjetër, është një recetë aq sa e shijshme edhe e shpejtë për të bërë. I kalon Dhe në air kufit. fryer, po, gatuan edhe pa vaj dhe pa vaj. Po, Do dendemi me tacos. Si mariachi, gati kitarja. Po, ashtu po më dukesh sot në fakt, edhe me edhe këtë ne, kapelën, edhe jemi fiks në atmosferën e Meksikës. Meksika në Shqipëri, gati duke Ring Center. Sa bukur. Unë tani e gati friteza. Je shumë Sa? bashkëpunues, Fatjon, të hedhim vetëm pak vaj, sepse nuk ka nevojë për shumë vaj, siç e shikoni, po. E lëm këtu. Tani më ndihmo pak, se e ke marrë me shumë hare, bravo. Tani direkt këtu, a, sa bukur. Tani gati friteza. Dhe për shumë pak minuta është gati. Shtypim programin. Po. Gati. Dhe shtypim direkt start dhe fillon. Fatjon, pa e ndaluar programin, ne mund ta hapim edhe t'i vendosim djathin që të shkri, po. E vendosim prapë në air fryer, më pas, pasi të jetë përgatitur shumë pak minuta, i hedhim perimet e freskëta, perime mix kemi bërë kësaj here, pak limon dhe është gati. Aj, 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 mariachi, gati, gati tacos, e freskët dhe e shijshme me air fryer. Air fryer vjen me një super çmim vetëm gjatë këtij minutazhi. Nga vlera reale 11.990 lek, me 5.000 lek kursim, me 10% ulje ekstra, një çmenduri, një ofertë e jashtëzakonshme për vetëm 6.290 lek. Për ta përfituar, na vizitoni në një prej 17 dyqaneve tona anembanë Shqipërisë, tek faqja jonë në internet topshop.al dhe tek numri i poshënuar, vetëm gjatë këtij minutazhi. Jo më vonë, jo më vonë, nuk ka më kohë. Mirupafshim! Pafshim!